Për kategorinë e peshqave të lehta, skuadra Superfosfati përfaqësohet nga Casey Medini. Ndryshe nga të tjerat, Casey është vajzë shumë e mirë dhe ka babin që e pret aty jashtë me shkop bejsbolli. Casey përfaqësohet nga flokët e saj të arta dhe sytë e saj të zjarta. Ajo së shpejti do të vijë me një projekt të ri që nuk e dim a është e vërtet, por me siguri do të ketë ndonjë projekt. Është gjynafi madh të mos ketë Casey një projekt të ri.